Përshëndetje të dashur nxënës, mirë se po takohemi sërish në orën e gjuhës Shqipe me ju nxënës klasës së 7. Njësia për sot është Lëngata e poetit të autorit Teki Dervishi. Le të fillojmë njëherë. Para se të fillojmë të tekstit, shofim njëherë biografinë e autorit, Teki Dervishi. Teki Dervishi lindi në vitin 1923 në Gjakovë. Aty kreu shkollën fillore dhe të mesme, ndërsa studimet e larta i mbarojnë në Universitetin e Prishtinës. Pas demonstratave të vitit 1989, Teki Dervishi emigroi në vendet të ndryshme të Evropës, duke mbetur një nga artistët që kundështuan fort represionin e regjimit serbomadh. Teki Dervishi ishte ndër dramaturgët më të suksesshëm në hapsirën shqiptare. Veç gjenisë së dramës, ka livruar edhe poezinë, publicistikën, kritikën dhe prozën. Deri më tani janë përmbledhur e botuar 17 tituj librash e përmbledhje veprash. Ka shkruar veprat, Frypet të vërrejtjes, Shenjat e tmerrit, Zbutës e njerëzve, Pasqyrat e zhgënjimit, Bregu i pikëllimit, Pirgu i lartë, Padrona, Nimfa, Shtëpia së murë, Zhvarimi Pjetër Bogdanit, e të tjera. Teki Dervishi vdesh në Prishtinë në vitin 2011. Të dashur nxënës, në pamje keni një pjesë të shkëputur të tekstit Lëngata e poetit të autorit Teki Dervishi. Do të lexojmë së fillim, pastaj e komentojmë. Hana. A ke vesh të dëgjosh e sy të shohësh, o ton burri? Por sa të agoj, këtu do të mësuj qeta ndëshkues e jeni qerve. Do të mësuj me korda dhe me vravashka, e do të djegin kullën dhe bagtin. Qfar djali e te që nuk i rikë krah armë të teti? O, Pjetër Bogdanin e ke vla, po nuk e desheti për vla unë i bëhem motër, se kush e ndolli vlan të na kthehen nga dherat e largëta, hë? Kush e solli, kush e ndolli Pjetër Bogdanin të na kthehet këtu? E ndolli rënkimi e gjema dhev të rovruar, e ndolli zëri martirve që ranë për të. Ata e thrasin që nga vari, eja e priju të gjallëve drejt liris, eja vla, eja o Pjetër Bogdani. Teksti Lëngata e poetit, të autorit Teki Dervishi, është një monodrame cila zhvillohet si dialog në mes të Hanës, si personazh kryesor dhe Tunit që është burri i saj. Kjo është një pjesë e shkëputur e dramës Zhvarrimi i Pjetër Bogdanit, kështu quhet drama. Motivi kryesor i kësaj drame është akti çnjerëzor i ushtarëve, zhvarrosja e Pjetër Bogdanit. Pas vdekjes poetin dhe priftin adhëtare varrosën në një kishë të Prishtinës, mirë po ushtarët turqë zhvarrosën dhe eshtrat e tij i hodhën në rrugë. Kjo pra është tema e kësaj monodrame, dialogu dhe konfliktit të cilit ndodhë në mes të dy personazheve. Vazhdojmë edhe një pjesë të tekstit, e lexojmë, pastaj komentojmë. Dhe gënjejnë, erdhi thonë të vdes për fejnë dhe jo për atë dheun. E po, kur të shkullin zemrën, fejnë, gjuhën, duket e zakonët, si mund të mburësh e të thuash se ke atë dhe? Qatë dhe është ai ku nuk mund të shkruash e të flasësh gjuhën e nënës. Asa atas nënë, as vla, as grua, as fëmi, s'ke aty ku të përbuzin, djepin, pragun, kullën e kasollën. Por di jo të në burri se Pjetër Bogdani nuk vdes kur. Flasin librat e ti shqip, qindra vjetë do të legjerojnë. Edhe nga vari do të akuallin datën armiqve të këti vendi. Se jo, kur nuk vdes poeti, profeti. Vazhdimi këti teksti e përforcon edhe më shumë faktin që Pjetër Bogdani kishte dashurit pa kufi për gjuhën Shqipe edhe për popullin shqiptar. Dalloi si dietar e letrar, si luftëtar për shlirimin e vendit nga zgjedha osmane dhe për zhvillimin e përparimin kulturor të vendit. Fjalet e tekstit, po dije o ton burri se Pjetër Bogdani nuk vdes kur, flasin librat e ti shqip, qindra vjetë do të legjerojnë. Na le të kuptojmë se Pjetër Bogdani punoi shumë për rimkëmbjen dhe zhvillimin e kulturës, edhe për shlirimin e vendit.
A i shkriu dije në artin dhe vurin e mbrojtjet të idealeve të kombit shqiptar. Flasin librat e ti të cilët do të lexohen brez pas brezi, andaj autori nuk vdes kur. Të dashur nxënës, në pamje keni një biografi të shkurtër të autorit Pjetër Bogdanit, cilit i kushtohet edhe teksti. Lindi në vitin 1625 dhe vdes në vitin 1689. Figura Pjetër Bogdanit është figurë e shquar e letërsisë shqiptare. A ishte preft, teolog dhe filozof i njohur shqiptar. Pjetër Bogdani është autori veprës Qeta e Profetëve, e cila është edhe vepra e parë origjinale në gjuhën shqipe. Pjetër Bogdani punoi për ta pasuruar e përpunuar gjuhën shqipe. Me veprat e tij gjuha letrare shqipe shënoi hapa të rëndësishëm përpara. Për vepën e Pjetër Bogdanit kanë shkruar studiusë të njohur shqiptar dhe të huaj, si Eqrem Qabej, Faik Konica, Justin Rota, Idriza Jeti, Ibrahim Rogova, Sabret Hamiti, e të tjera. Mësojmë, pasi që teksti është një drama, atëherë shohim se çfarë është drama. Drama është një nga gjinitë kryesore të letërsisë artistike, e cila ka një ngjarje kryesore dhe shkruhet për të luajtur në teatr. Si autor të dramës njihen Anton Santori, Sami Frashëri, Anton Zaku Qajupi, Gjergj Fishta, Anton Pashku, Recep Qosja, Teki Dervishi, Sabri Hamidi e të tjerë. Po çfarë është monodrama? Monodrama është lloj më i thjeshtë i dramës. Aja mund të përbëhet vetëm nga një skenë. Numri personajëve të monodrama është më i vogël se sa të drama. Konflikti shfaqet qysh në hyri dhe zhvillohet dhe zgjidhet shumë shpejt. Didaskalit. Didaskalit janë pjesë përbërëse të tekstit të dramës, për mes të cilëve përshkruhet pamja skenës, veprimet, gjestet e personajëve, zhurmat që dëgjohen e të tjera. Ato janë udhëzime për veprimet e personazheve, por janë të rëndësishme edhe për aktorin dhe regjisorin. Të dashën zënës, në fund keni detyrat e shtëpisë. Në fund kësaj ore, po ju komunikojmë detyrat e juaja. Sigurisht që s'pari duhet të lexoni pjesën Logata e poetit. Pastaj vinë përgjigjet e tekstit të cilat i keni në librin e leximit faqi 34. Dashur nxënës, ishte kjo njësia për sot. Miru pafshim.